Qeveria nuk përjashton mundësinë e rishikimit të projektit për zjerimin e Unazës së Madhe. Këtë e konfirmoi vetë ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku në një dalje për mediat. Ky reagim vjen pas një vale protestash që ende vazhdojnë prej më së dy muajsh nga banorët e Unazës së Re, si dhe pas qëndrimit të presidentit Ilir Meta, i cili kërkoi anulimin e projektit. Sot ministra foli për përmirësim të tij. Kam vendosur krijimin dhe zhvillimin e një tryeze me Bashkinë e Tiranës dhe specialistë që do të vlerësojnë në çdo aspekt teknik projektin e lotit të tretë. Duke mos përjashtuar dhe rishikimin e tij, nëse ka vend për një rishikim që përmirëson projektin. Balluku siguroi edhe një herë se asnjë familje nuk do të mbetet pa shtëpi, ndërsa u shpreh se shembjet do të vazhdojnë sipas planit. Familje në mes të katër rrugëve, qoftë edhe kur nuk e kanë një titull pronësie, ne nuk do të lëmë. Ministra Balluku konfirmoi se puna është ndërprerë vetëm në lotin e tretë, ndërsa puna për dy lotet e tjera po vijon normalisht. Ndërkaq, për të garantuar transparencë, tani ARSH do të duhet të dalë përpara kamerave. I kam kërkuar ARSH-s ose ndryshe autoritetit rrugor që të përgatitet që çdo garë publike të organizuar prej atij institucioni të jetë live para kamerave dhe publikut.